Si të përgatisni dhe përdorni kurën më efikase që keni provuar ndonjëherë, e cila shëron sëmundjet nga të cilat vuajnë më shumë shqiptarët. Një kuzhinë e pasur me ushqime dhe pije të shëndetshme ofron zgjidhje të mira kundër disa problemeve të ndryshme shëndetësore. Në këtë video do të mësoni për disa zgjidhje natyrale kundër problemeve me stomakun, lëkurën, dhimbjet e kokës dhe të tjera shqetësime. Kastravecat për shqetësimin e syve. Nëse i keni stërmunduar sytë, atëherë shtrihuni dhe vendosni mbi sy një fet kastraveci. Ky i fundit përmban antioksidant që zbusin ojtjen dhe largojnë dhimbjen e syve. Zëvendësojeni fetat e kastravecit çdo 2 ose 3 minuta dhe kurën mbajeni për 15 minuta. Qershit për shëndetin e stomakut. Njerëzit që konsumojnë 20 qershi çdo ditë dhe pin lëng qershie kanë më pak gjasa të kenë probleme me stomakun. Përbërësit e qershive kanë aftësinë të neutralizojnë aciditetin. Vajin e nexhikut kundër dhimbjes së kokës. Ky vaj ka aftësi qetësuese për lëkurën dhe lehtëson dhimbjet e kokës si pasojë e tensionit. Përzieni disa pika të tij me vajin e ullirit për të parandaluar irritimin e lëkurës dhe më pas masazhoni ballin dhe pjesët anësore. Sheqeri kundër lemzës. Kur vjen fjala te lemza, një lugë vogël sheqeri të zgjidh punë. Kristalet e sheqerit vështirësojnë përtypjen dhe rigjallërojnë diafragmën duke penguar kontraktimet e saj. Farat e koprës kundër problemeve me tretjen. Sipas të dhënave, farat e koprës përmbajnë substanca qetësuese që largojnë fryrjet. Pas çdo mbrëmje, ekspertët rekomandojnë përtypjen e disa farave të tilla. Lëng limoni kundër gurëve në veshka. Gurët në veshka zakonisht formohen pas akumulimit të oksalatit dhe ngjitjes së tij me kalciumin. Ekspertët rekomandojnë pirjen e gjysmë gote me lëng limoni në ditë. Acidi citrik parandalon kristalizimin e kalciumit dhe pengon punën e oksalatit. Vaji i ullirit kundër çarjes së buzëve. Çarja dhe përtharja e buzëve mund të trajtohet me vaj ulliri. Ai shërben si lubrifikant për zbutjen e tyre. Sherebela kundër humbjes së kujtesës. Studime të shumta konfirmojnë se konsumimi i çajit të gjetheve të sherebelës përmirëson ndjeshëm kujtesën.